Shqiptare. Tani vjen një ansambël i këngëve dhe valleve nga Kumanova. Është ndër ansamblet më të vjetra në krejt hapsirën shqiptare. Ka 73 vjet jetë. Është Bajram Shabani që vjen nga Kumanova me këtë program sonte. Një fragment të dasmës rite zakonet të treve së Kumanovës, ardhjen e nusës do të na dëshmojnë dhe këngë për nusën. Pastaj do të na demonstrojnë gatimin dhe ngrënjën e petullave të mëngjesit, dhuratat nga familjarët e nusës, siç është zakon, dhe këngë valle burrash kur kërcen dhëndri e nusja. Bajram Shabani nga Kumanova është për të tretën herë në festivalin Hasi e Hon këtu në Gjonaj dhe vazhdon të sjellë një histori të trevës së Kumanovës për ritet dhe zakonet gjatë dasmave. Ti ndjekim bashkë. Gjallar edhe dajallar. Yeah.
Zotë i shpis, tash vjen momenti i pjetullave që i kemi tradita ona e kumanohës. Ora pësot, filloja me një këngë nusë. Bura, është momentit është të këtëzim një vëllë të nëmurovës. Hajtë.